Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Vessalatu vesselamu ala Rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ve men tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Allah'ın madhuru falenderojmë, vetëm për ti ndihmë dhe falë kërkojmë. Ndërsa lavdatat dhe bekimet e Allahut qofshin mbi Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, mbi familjen e shokët dhe të gjitha ata që ndjekin rrugën e tyre deri në fund të kësaj bote. Të ndërruar Lazar, jemi tek surja Quraysh dhe tek mësimet dhe udhëzimet që dalin nga kjo sure. Dhe në takimin e kaluar kemi përmendur fjalën e Allah xhallahu ala, i cili në kam suar se si duhet të reagojmë, të silemi për balë dhe karshi begative të ti. Allahu Gjellu Ala është dhuruesi begative dhe aje është furnizuesi, aje është kujdestari i cili kujdeset vazhdimisht për krijesat e ti. E krijesat qëfar duhet të bëjnë karshi këti kujdesi dhe karshi këti furnizimi, kemi thënë, duhet me adhuru Allahu Gjellu Ala. Allahu tha, felia abudu rabbeha dhe lbejt. Ata le të adhurojnë Zotin e kësaj shtëpije. Dhe kemë përmenë se Allahu Gjellu Gjellu Quraysh u adha begatit dhe pritëshme ishin që tash me ata, me ato begatit të ndihmojnë në adhurim dhe i Zotit dhe jo e kundërta. Por fatkeqësisht jo rallëherë ndodhë dhe kundërta. Njerëzit në vend që me begati që Allahu ju dha, jeta është begati, shëndeti është begati, familja është begati, ka shumë begati, ka shumë mirësi që Allahu na i ka dhënë, madje Allahu thot, o in të uddu ni'met Allahi la të hësuha, nëse ju do të provani me i nëmru begatit Allahut, nuk keni mundësi me i nëmru. Sa kemi begati që na i shfrytëzojmë, ama nuk e dim që i kemë fare. Nuk e dim që e në të begati. Të shumë tenë. Prandaj e kërkuar është njeriu me këto begati me qenë i nënshuar Allahot. E sa ka njerë që shfrytëzojmë begatit Allah Gjellë Gjellë Hu, i përdojnë ato begati, mi përfat këtësisht, jo në nënshrim dhe Allahot. Jo në adhurim dhe i Zotit. Dhe kjo është e keqja që godet njeriu. Pas kësaj kërkese për adhurim dhe mirënjohje dhe falënderim, Zoti Xhelel Xhelaluhu u kujton Kurajshve, po jo vetëm atyre, po gjithë të tjerëve, dy begatit kryesore dhe më të mëdha që Allahu ju dha njerëzve. Alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Allahu tha, le të adhurojnë Zotin e kësaj shtëpije, qabës, i cili Zot at'amahum min ju'in wa largoj urin. Të më dhonë, ju dha furnizim të mjaftushëm që mos të ndijen urin e as etjen. Rëndaj, buka është nimet, buka është begati e madhe, dhe uria është fatkeci, nuk e din fatkeci në uris pasaj që ka provu. Dhe fatkecia e uris e shpije njëriu në gjithë dherë, ma di dhe në dherë të armikut. Uria është e fështirë. Rëndaj, Allah në kujton se këto begati që po i gëzojmë nga toka, këtë bukë që po e hajmë, këtë ujë që po e pimë, dikush po na e qanë, dikush po na e jepë. Andaj, a e vlerësojmë një këtë begati, apo nuk e vlerësojmë? Dhe njën nga urtësit, nuk është e vetëmeja, njën nga urtësit e agjerimit është e ndërlidhën me këtë pikë, që të ndijem bile spaku vullnetarisht, edhe pse ju elhamda detyrimisht,
Po vullnetarisht, të ndihem, si i bje me konë barku i zbrazën. Pse po të vullnetarisht? Po së si të njëftar, ma kem që me hongër bëbëllëk. A ma ka njerë që, do më thonë, e vazhdojnë agjërimin detyrimisht, dashtë e pa dashtë, se s'kanë me qka me e, largu urinë. Për këtë arsye Allah na ka mësuar që ta vlerësojm këtë begati. Ta vlerësojm këtë mirësi. Dëgjoni çfarë tha pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, gazetarë njerëz sot të ndodhur. Nuk kanë përzi njësit mëse. Tash as nuk po di më kur i bjen më pas e kur i bjen mos më pas. Njerëzit kanë filluar më u anku edhe për luks. Si kena punë mirë. E pëse si ki punë mirë, e shë se kër i përmem që si ka punë mirë, i mingon luksi. Po ju buka dhe uje dhe është mbathja. E cila është e peshorja fetare, njësia matëse fetare, që njëri mbasaj e din a ka e s'ka. Qështë e dim në kitë punë? Në dëgjën që ka tha pejgamberi sallallahu sallam. Men asbaha aminen fi sirbi, muafen fi gjesedihi, wa lehu kutu jaumihi, fe ke enne ma hizet lehu dunja bi hadhafiriha. Kështu, Muhammedi sallallahu sëmë tha, aji cili zgjohet në mëngjes, sabahu e qel, e i sigurt në shtëpin e ti, rahat, asë një kush, asë rrezikon kush, asë frikson kush, rahat. Plan rahat. Zgjohet rahat. Kush në mëngjes zgjohet i sigurt. Dhe i shëndosh në trupin e tij. Dhe e ka ushqimin e asaj dite, nuk tha një muaj ditë ka me hongër. Ça ditë ka që ka me hongër? Tha pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, ky është sikurse mjellon këtë dunjon atë. Nesër mja është e nesër mja. Sa da ki vlo? A ki sot më po? Jo sot po me që djemët që shme u bopë. Po mirë, kush po të këshyrë ty? Kush po kujdes për ty? Allah u gjellë uala. A po? Po dhe për ta Allah u kujdesit. Nësa është furnizuse, a është kryuasi. Njëri u mirë është me siguru. Pse jo, nëse ka mundësit, milion, mas milion e varësi, fëmijët e ti e kështu me dhe kjo është mirë. Mirë po ju më u friksu. Ka dalim e zë që o mirë dhe me ja pas dronë. Ski që ka me pas dronë ti, më që o po i galen. Ti munohu, sot ki mundësi me halal. Nga se disa njerës frika për të ardhmen, po ja u qelë dyrë të haramit. Po ja u qelë dyrë të keqës. Më s'ki dronë ti. Fëmiju është, fëmiju, është dhe tëtë një krijes që të adha Zotin me e gëzu në dunja. Ama aje është krijes Allahut, së është e jotja. Dhe më honë, Allahu fëmin të në ka matë ofërët se ti. Nëse aje ka falë, aje monë. E nëse aje e ka kru dhe i ka garantu, që është ka garantu ty, pse duhet me pas kaq duhe, kaq panik për të ardhmen? Nga se droja për të ardhmen, të mdozër, frika për të ardhmen, po e bën njeri unë mos me e vlerësu të tashmen. Nuk pi adin vlerën asoj që ka sët. Nuk pi du këtë sët buka e sheshme, pa e pa që sët dhe djeti ka punë mirë. Apo, pa e pa që sët dhe djeti ka punë mirë, as bukën e sot e s'pja kona. Haja sot dhe vlal, alhamdulillah. A ki sot? Dhe Allah unë a kam su me i vlesu begatit. Lërsoje, a i ngupur, alhamdulillah. A i pushum, alhamdulillah. E po mirë. Ata që kanë punë mirë, qka kanë ma shumë se që ka që? Edha i ngjit është. A ju ngjit me diqka, ti me diqka. Së më rëndësi, në fund, dhëtë ngjit jeni. Alhamdulillah. Ka mirë e ma mirë. Në kemi thonë se e mirë në dunja kur s'ka s'kej. Apo? A ka mujtë dikush në këtë dunja me arritë kulmën e të mirës? Ja, s'ka mujtë, Alfa. S'ka mujtë. Qyre për shambull, para
500 vjetë. Një mrat që ka pas gjysë në dunjas. Apo, ka pas ushtrije, pasunia. Ama kërës ka pas ato. Apo, e do është migra, shketines dhe u zhegit. Apo, ti e kisët kjerën në tu fladit. Apo, a e se ka rrit kulm në knacis, ka pas i shka mas ti që u bo ma mirë se kërë kone. Ja, o qështu? Po, edhe a i ka pas dhe mirësia, ma sëtë, ka do është Allah Gjellë, ola e ka ndryshu gjendjen, apo ka hypë standardi. Non, a kësët ku jem na, a është fundi? Jo. Ne jemi në do këtë, a, qka ka sot dhe qka, mirë, kjo është sot. Mas një qimjetë e kush shëdi që ka me pasat. Do me thonë që, kur njerën dënja nuk unë me e prej këtë mirë, me unë, e, që kjo, mas i saj mos s'ka kush që mund me kujnë me mirë, që kjo, s'ka kështu, apësat. Se ndryshon dë njoj, apëta. Prandaj për të mund që aje është ngopë me këtë, ti ngopë me këtë, dhëtë aje një ngitë, Allah, po, qaqë, hamdullah, nësë me konë undë. Prandaj të vëzër, na duhet më mësu me i vlerësu gjera që në kam mësu Zotë i Gjellewala. Aje që qohet saba, i sigur, të rahat, i ngopën, i shëndeshëm, elhamdullillah, vlerësoje. Lërsoj edhe Allahun falenderoje. Mirë për jo, para të në këti bëllëku, nuk ndalë gjua së ankuari. Mirë, mirë veç. E si të dhe këto veç, e prisha për. Li veç, mirë është, elhamdra, heq, pa veç. Nga se, Allahu të barek o talë në kam sun Kur'an, që këtu e mësimit Allahut, këtu në nëzimit e Zotit. Allahu Gjellewal në kam su, nëse dani me i rujt begatit, a dani me i rujt begatit, më smehu, duhet në falenderu. E falenderimi është, me qenë dhe Allah të mirë njës dhe mos muanku. Mos muanku, apëm. Nëse i vjen puna muanku dikujt, nëse i vjen, ankoj i Zotit. Pse duhet muanku ka të shkesh? Ati që mujtë krymë punë, ati që sëndë krymë punë, ma dje, ma shumë i ankojmë ato që sënë a krymë punë, veç, hajtë bëjmë lafë që atë t'i ka të diku që si kam po mirë, e këtë që pi ka të zënë këtijat, krymë punë, jo, e pëse për i ankojsh, pra? Njeri kur ka dhimbje, është e logikshme, normal është me anku mjekut, është normal. Mirë, për qëfar logike njeri ka për dhimbje me anku, për shambull, inxinjerit, që atë bëna jo lafë? Nëse duhet me anku, ankoj mjekut, tek e funda, pra. Po ju më bo, ju më bo tradit ankesa. Qashtu i në mësu, veç më anku, veç me kajt i në mësu, apëtë. Nuk banë kështopë. Nuk banë kështopë. A ne të qyshë përmdo këtë edhe këna fillu, po kom frikë, këna fillu edhe si popull me përvecu këtë artin e ankesave. Fërt mirë për dina me kajt edhe më anku, apëtë. Tuat njëri me pasë, më të theksuar artën e falënrimit mirë njohes negative. Edhe me konë i knaqëm, i lumëtur, alhamdulillah. Kur i këna pasë sofat më të mbushëra se sa do përë? Kur? Kur i këna vesh tesha më të mirë se sa të? E po nëse të rritë nuk e din, pëtë një më të vjetërit, pra, ata e din. Ata ju kalëzojnë. A? Kur kanë hongër ata bukë më të mirë se sa që pëhojnë? Pëtëni, ju kalzojnë, e kur jo në vesh ma mirë se sëtë, në poplë jënë, apo, e kur i këna pasë putë ma mirë, korë? Po, elhamdullam tërë, elhamdullam tërë, përndaj duha tëmë që, duhet më vërësu për katit, e ledhi e të amehum min gjuin, ajer që i cili, u angopi barkun, u alargoj urin, kjo është begatje madhe. Dhe në antë të ndëvëzër, nga vlerësimi i begatis, është, mos me hudh, apëtën. Mos me hudh. Sot ka te prisat ma të ushqimit. Njetë. Kush këne i ushqim? Fatkecish në për konta, kontenirat të mbeturin bërlogu, apëtën. A është kjo vlerësim i begatis? A është që kjo mirë njënë për begatin që lauta dhe? Jo, apëtën. Nuk është. Ndoshta troshat caktume që kanë rapi pjatës tone për të jenë parëndësishme. A ma dikujt bagi i puni kryin. Dikujt begi puni kryrë. Veçanërisht, në për
raste ndryshme të gëzimit të tahengjeve kështu më radh që me bollok apo mirë ata musafir se hajnë këta ata. Se hajnë këta ata. Nështë jetë gjysa jetë apo. Qa buhet më ta? Shko në restoran me ongër buk, së pëmuj më shumë, gjuja për. Shko atje gjuja, shko atje gjuja për. E Allah po atë jo kështu zbën. Po, mbledhe, jep jo zëgjve, jep jo bëg, nëse s'ki njerëzve, njerëzve më spari, po qës ata su në hanjiri, jep jo baktis. Apo, dhe gjëni që ka thotë pejgamberi sasërën, hadith, që ka thotë Muhammed Asëm? Muhammed Asëm ka thonë, kujdesi për gjdo krijes, gjdo krijes, edhe plumi është krijes, edhe matës është krijes, edhe qenjë është krijes, kush i ka, e në krijes ato, po, edhe lopo krijes, edhe delio krijes, edhe dhio krijes, ketën krijes, i ka falë Zotë i Gjellewala. E pejgamberi sasërën ka thonë, kujdesi për qëfar do lej krijese me një kafshat është sadak për të jopëtët. Dhe më thonë, ushqimin që të kam betë, me jadhon fukares o sadak. Mirë po edhe ushqimin që të kam betë, me aqit, për shambull, në një kafshë caktume, macës, qenit, delës, edhe kjo sadak. Pse? I ke bo mirë një krijese të Zotë Gjellë Gjellali Huak. Andaj, s'ka arsye për në kanta, ju avtën. Po e mbledh, e rregullon, edhe nëse është e përshtatshme për njërin, ja gëzon zemrën dikujt. Ja gëzon zemrën dikujt. Ja freskon barkun dikujt, e han. Ose tek e fundit ka mundsi ku më quapë. Por duhet me vlerësu begatin. Andaj Allah tha alladhi at'amahum min ju'in. Ai cili ja u largoi urin. E nëse doni me vazhdu Allahu më ja u largu urin. Duni me qenë mirë njësë, duni me qenë mirë njësë, duni me ditë vlerë në begatisë, jo me uanku, me falenderu, edhe me nda me tjetërin, edhe me shpënda me tjetërin, jo veç për veti, ose qka s'mun është më kanë bërlogët, jo ashtë topë. Dhe kështu ruën begatit, duke i vlerësu, duke i qmu, duke i nda me tjertë. Dhe begatia e dy që Allahu ja u dha, kura ishve, po që edhe neve në mësën, se edhe për neve është begati. Elledhi atë amëhum min gjuin wa amënahum min khauf. Edhe i ka siguru dhe ja u ka largu friken. Sigurt. Siguria të mëzër është një meti ma. A me koni një sigurt, mësë me koni kërsum. Kërje i kërsum, mësë buka së hadë, vëllaj. Epo. Nëse i rëthum nga armiku edhe gjdo moment mundet me të me të rëbnu, mundet me ta, zotë në rujtë, rëziku familjen, a më i hanë bukë rahat njëri? Jo, Allah. A më i vlerësën begatin? Jo, Allah. Sigurio është një metë i madhë. Për ata, Allahu Gjallaj Gjallaj ju ka kushtu rëndësi sigurisë, që njerën me rujtë sigurinë, dhe i ka konsideru nga mëkatartë matë mlaj, ata që e rëzikujnë sigurinë e njerëzve. Qëfar tha pejgamberi s.a.s. Që këtë mësimet e islamit. Kështu Allah o tha, kështu pejgamberi s.a.s. më tha. Muhammedi s.a.s. më tha, el muslim, kush është musliman? Kush është musliman, oj, dërgumi Allah. El muslimu, men salim el muslimune, min lisanihi vë jedihi. Musliman i vërtet është aji i cili, të tjerët janë të sigurë të, janë të sigurë të tjerët, nga gjuha e ti dhe nga dora e ti. Do në besimtar është ajë cili, të tjerët janë sigurët se nuk i përhapt metat, nuk përgojan, nuk shpif, nuk agozan, nuk bart fjal, nuk në gjetë. Sigurët janë, ja, kjo musliman kësë banë kështu. E nëse njerët janë sigurët nga gjuha e jonë, muslimanin apëta. Ma nuk duhet musliman me konë që nuk jenë sigur njëzën nga gjuha e ti. Duhon, me bo, mi e kalzu një sekret, nuk jenë sigur që se përhapa. A është kë musliman? Ja, apëta. Ja, nuk jenë. Pejgamberi së më ka thonë, të vëzër, ka ere për do punë, nuk kanë me mi kalzu dikujtë. Nuk kanë me mi thonë, që shtë
bëne. Vetë nështë lajmi, vetë gjendja e njërit, tja me kuptu që sekret është Allah kjo po. Muhammedi së më ka thonë, nëse dikush ju të regon diqka, e duke ju të regu diqka, këqyr djath edhe këqyr majt, e qka i bjen kjo? A i bjen që s'po dëme një kërkush, a i bjen që shtu? Po, e po tha dje se është emanet për hapë, mos ja për hapë, që veç të këqyre anësh, heq pa të thonë, mos i ka të zë kërkujt, do në vërëse kërkujt, të. E përna e një që nërë dhe të bëbe, po është Allah i kërkujt, a mos i gale, a po, edhe mas një avë ditë, veç kërë të nishë, a po, veç edhe gazeta mungu u konë, më për hapë e lemë, ku është emaneti, ku është siguria, ku është siguria e sekretit, ku është, dalin sekretit e shtëpis, a po, e të familjes, e tjetës private, e të shoqnis, e të miqasis, e shumë, sekret është aja. Prandaj Allah, në kam du se siguria është begati. Dhe i sigur të ndorë, qëka i bjen si i sigur të ndorë? Po sigur të ndorë me dorë ti shërë të zbanë Allah. Mas pari nuk vranë, se njëri me dorë vranë, jenë sigur nga vrasja. Sigurt nga me dorë jo veç vranë, po edhe merë, apo edhe sigurt në këtë aspekt, përdaj siguria të vendosë është begati e madhe. Dhe kush do që për pjeket, për sigurin e njerëzve, të Allah është shpërblimë, dhe kush do që sakrifikohet për sigurin dhe lirin e njerëzve, të Allah u gjellohë është shpërblimë. Dhe në këto ditë po e shenojmë, apo, një datë rëndësishme që para shumë disa viteve ka ndodhur një sakrificë dikujt apo një familje e madhe, familja Jashari ka sakrifikuar apo për çka kanë sakrifikuar? Për me kuon atë sigurt apo? Domthon e kanë sakrifikuar sigurinë e vet për sigurinë tonë. Nga se kur janë rrethu, s'i kanë sigurt apo? Domthon e kanë rrezikuar sigurinë, për çfarë arsye? Po për sigurinë e dikujt apo. Edhe kanë dhon lirinë vet për lirinë e dikujt tjetër apo. E padyshim se këtë Allahu xhallahu ala ka vlerë të madhe ato. Dhe mos kujdesi për këtë siguri dhe për këtë liri. Jo vetëm që është shkelje në raport me Allahun që na dha këtë siguri, por edhe është me hin hak. Krejt aty në qka o sakrifikum për këtë siguri, ju hinë krejt dhe në hak. E një njëri që e ka dhonë jetën, në amërë të Zotit, që popëllëve të me kuni sigurt, me ja përbuz, dhe më thonë, gjakun që e ka dhonë, është për gjynojë matë mëlaja. Në qëfar dhe i forma, për? Në qëfar dhe i forma, për? Nuk ka qene e sakrifisve që për siguri të levizis, me shetit në apëtën. Po, për shumë siguri. Ka siguria nuk ka veç një lloj. Ka lloj-lloj sigurie. Një siguri është me kone sigur për jetën, zvron kërkosh, a kjo siguri? Po del, lëviz, shkan, do në shetit, je i sigur për jetën tone, kërkosh nuk ta cënën jetën. Elhamdulillah, pa veç që kjo siguri? Ja. Ata që kanë vdek për këtë siguri, dhe për këtë liri, a kanë vdek veç për këtë siguri? Jo. Siguria është me koni sigurt edhe se aja që i takën njerëzve nga pasunia jënë sigur se kërkur se u merë. Ske që përdoret. Apo? Edhe për që ta. Se për me na marë, na kanë marë balë. Po. Ju e dini, gjatë viteve të pushtimit veç për me hongër na kanë lonë, sa mungi. E ato tirat na i kanë marë krejt. Apo? Në këna punu e dikush është ndërtu o rritat jaftën. E është luftu që ato që e kemë neven me kone jonë, apo? Në dikush u ndekë për sigurin ekonomike, për sigurin e pasunis, me kone sigur në pasunia, apo? E po mirë dikush të arvjene dhe qatë pasunit e këtë shpërdorë. Sko gale që farë gjuhë e fletë, edhe aje kriminal, apo? Se gjuha nuk e arsujetan këtë shpërdrimin e pasunis dikujt, apo? E pa ju ku një kepë se ka folë atë gjuhë,
Ama ai kur e fol ti gjuhë, kjo është e mirë pse bën kaq. Ja s'ka. Gjuha se bën njërin të mirë. Punë të bën të mirë njërin apo. Prandaj siguria në aspektin material, siguria pasunisë. Edhe kjo është ato që Allah na flet ti me të kujdesshëm. Siguria jetës, siguria pasunisë, ti je e sigurt pasunia jonë. Edhe ato që e kemi në durna, ti je i sigurt. Por edhe ajo që ka është e përbashkët, e që i është besu dikujt me udhëheq me të, edhe ato ti je i sigurt. Siguria morale. Edhe kjo siguri. Ti je i të sigurt se nuk rrezikohet morali i rinisë tonë, i fëmijëve tonë. A jemi të sigurt? Nuk jemi bashkë sigurt, apo? Nuk jemi bashkë sigurt. Ka fillu me në rreziku, ama seriosisht me në rreziku. Siguria morale e rinisë tonë ato. Në forma të ndryshme. Prandaj, dikush u dek për me konë sigurt moral, apo? E po, kujdes pra. Mos me shkel bi sakrifizën dikujt. Se letër me festu dita, apo? Letër është me shenua të, me bu hargjime, ka lajke, mas ka lajke që ke punëm të. Mas ka lajke është mu gëzu, e me keshë, e me festu, e me hongërën, kjo është ka lajke. Ama me vazhdu rrugtimin e dikujt që sakrifikuje, që kjo është e shtira për. Që kjo është, apo, që kjo është e ronë. Kur ka vdek, moment të fund e Bubekri, kur shkone Bubekri? Odhëheci i pari muslimanën mas Muhammedi s.a.s. Ai për 2 vjetë e 6 muaj ka odhëheq, ka pas shumë trazina probleme, po e ka stabilizu bëgi fort, e ka forcu shtetin shumë, edhe ka po putë mdoja. Kër e ka marë mas ti odhëheqin Omeri radiallahu anhu, që kone, Omeri ka marë masi, qëfar tha Omeri kër e murë, ditin e parë kër e ka marë? Kër i pa tonë ato putë mdoja, tonë ato sakrifice që i bunë e Bubekri, qëfar tha? Dhe e mërë e Bubekër. I kelon me u lodhë bëgjë i fartë ata që vinë më steje. Apo? Ata që vinë më steje i kelon bëgjë me u lodhë. Se për me majtë ku e kelon ti, bëgjë du të më lodhë në avtën. E po qështu edhe na pra? Qështu edhe na i thejmë ata që u sakrifikuan, që familia jashare, po gjdo kur që u sakrifikua, ju thejmë, na keni lonë me u lodhë. Apo? Se nuk qenë ka veç më u gëzua me fesu, pa po duf ka me u lodhë, me e majtë venë, me ndërtu venë, po duf ka me u lodhë. Për me vazhdu ke siguri me ushtri edhe me u pra, po duf ka bëgi me u lodhë. E për qështu e ka qmimin siguria, gjithë ku ti pin hisë me vazhdu me u lodhë. Ama jo dikush me deke, dikush mi gjakun e ti buk me hongër, nuk ka mirë kjo puna pëtër. Siguria. Allah unë mësaj që ta vlesujmë sigurin, ta rujmë sigurin. Me plet kuptimi fjallë siguri. Sigurin thash e jetës, sigurin e pasuris, sigurin e moralit, sigurin e fesë. Apo, me konë sigur të finë tonë, rahat me konë, mos më në engu të sfenë. Dojna me konë sigur të. Edhe kjo është siguri. Edhe për që të punë, dikush, ka pagua. E po, na du të me konë ata që e vlerësojmë sigurinë. Dhe kjo është e që Allah ju tha Kurejshve. Edhe përmes Kurejshve të gjithë neve, se Allahu Gjellewala ju tha begatit, vlerësoni begatit, dhe me begatin e ushqimit, e furnizimit, e siguris, Allahun adhurane, i aurune Allahu bukën, e ujin, e ushqimin, e teshen, edhe sigurin ja u japë Allahu Gjellewala, si kurse ju ka japë gjithë, nëse ju mundohën e përpjekin japëtën. Kjo është surja Kurejsh, dhe kjo është e që këna mësën, kjo surja madhështore, pëse e shkurt në jetë, por shumë përmbajtësore. Allahu Gjallahu Ala na furnizoft me furnizim të këndshëm, ushqim mirë, e veshmbadhe të këndshme, e shpirt të rehatshme, e vend të ndërtuar, e begati të lëshme na i dhashtë Allahu në dunja, e na mundsof me i gëzu në ahiret, na boft Allahu mirënjohës dhe falëndërues. Dhe lësë Allahu në manuar që Allahu me dhonë siguri, në gjdo aspekt, e liri, dhe me në bën nga ata që vazhdojnë sakrificën për me e thellu dhe me e rënjus këtë siguri dhe këtë liri, që edhe ma gjersisht, edhe ma tepër, edhe ma mirë me e gëzu na, për në veçan ti, ata që vinë pas neve. Duhet sakrifisje, duhet lodhje, në bofës Allah për të një që jënë të gaqë me e pagu qmimin e kësoj, që është do koftë, për me arrujtë sigurin e dhe lirin nga së është begatije madhe. Zotë i shpërblet me kaqë për të fund, nga se ka orë kohë e zonit,
Safa sot keni mundësi, ngjeshni, plotësoni mirë, rregulloni mirë dhe përgatitni për namaz, Zoti ju shpëlbëj dhe nderoj. Sallallahu ala Muhammedin wa ala alihi wa sahbihi sallam taslimin katheer.